6 kg eksploziv të ndara në 30 kallope dhe 29 kapsula detonatore me fitil zjarr përcjellës u sekuestruan nga policia në Fushkruj. Operacioni koduar me emrin Saga çoi në pranga Vjollca Sorrën 42 vjeç, Edmond Emirin 32 vjeç, Robert Dokun 30 vjeç dhe Viktor Hanajn 33 vjeç. Materialet luftarake u gjetën në çantat e të arrestuarve. Edhe në Memalijaj policia sekuestroi municione luftarake dhe lënë narkotike, ndërsa u prangos poseduesi i tyre. I arrestuari është Klejdi Mina, 22 vjeç. I riu i kishte fshehur municionet në një bodrum ku policia gjeti fishek, një kuti me 7 kapsula detonatorësh dhe 2 kg kanabis. 4 trafikant droge u arrestuan në Durrës nga policia. Ata u kapën me 43 kg hashash, të cilin po e paketonin për ta shitur në Tiranë. Në pranga ran Agron Kurti, Pollum Boja, Lajdan Boja dhe Ferdinand Topi. Policia sekuestroi edhe 2 peshore elektronike dore, 2 automjetesi dhe 4 celular. Në Shkodër, policia ndaloi kryeplakun e fshatit Lekaj, Nikol Plepi, 62 vjeç. Ai u arrestua pasi nuk raportoi kultivimin e kanabisit në zonën ku banonte. Policia kapi edhe 25 vjeçarin Altin Celi, i cili kishte mbjell qindra rënj kanabis. Rreth 12 kg hashash u sekuestruan edhe në Vlorë, ndërsa është vënë në pranga një 24 vjeçar. Ai u kap në banesën e tij në fshatin Lapardha, ku policia gjeti sasinë e drogës.